Sezoni i ri futbollistik ka nisur me vrull për Vllaznin, por edhe për të gjithë ekipet e tjera pjesëmarrëse në kategorinë e parë. Ekipi Shkodran brenda kësaj jave do lutoj 2 herë drejt Borrelit, kjo sepse të mërkurën do luajë fillimisht për kupën e skuadrës vendase, ndërsa të shtunën do ketë përballë për kampionat. Kuptohet se vëmendja më e madhe do jetë përqendruar tek sfida e kampionatit, ku çelët nisin në mënyrë të duhur pjesëmarrjen e tyre në kampionatin e kategorisë së parë duke fituar të shtunën me rezultatin 2-1 ndaj Korabit, por kjo çuri duhet vazhdojë më tej. Një fitore në Borrel do thoshte pastaj se Vllaznia shkon më qet në përballje direkte javës së tretë me Dinamon e Loro Borigji. Liga ka deklaruar se skuadra nga javë në javë do të vinë në rritje dhe ky është një tregues pozitiv, megjithëse në këtë moment më shumë se para asgjë tjetër kanë rëndësi pikët. Nga ana tjetër pozitive është fakti se disa lojtarë që nuk ishin të gatshëm për ndeshjen me Korabin do të mund të jenë në dispozicion të stafit teknik në sfidat e ardhshme. Vllaznia ka detyrim rikthimin në Superligë në fund të këtij sezoni. Megjithëse nuk jetë shumë lehtë, këtë tregoi dhe Korabi i cili ndonse kishte në përbërje thues të gjithë elementerin. Munduat i rezistonte skuadrës shkodrane majt duke vënë në vështirësi në momentet e caktuara, pa përmendur pas edhe faktin tjetër se skuadra në fushë tyre janë vërtet shumë të forta e kjo gjë e vështirë një pak objektivin e kuqi bluve, detyra tyre megjithëse nuk ndryshon dhe ata duhet të kthehen me çdo kusht Vllaznin në mes ekipeve më të mira të futbollit shqiptar.